Ja ku jemi rikthyer përsëri së bashku për të ndryshuar totalisht tematikë për gjithë ata që po na ndiqni edhe në pjesën e parë e tham, do të jetë një ndryshim radikal, duke ditur se do të flasim për fe në këtë moment dhe kemi të ftuar At Nikola Xhufka, të cilin e përshëndesim si fillim, përshëndetje. Përshëndetje edhe juve, përshëndetje edhe juve. Faleminderit që jemi në ftesën. Në fakt, atë ju keni bërë, le të themi, një rëmuj të madhe, nëse mund ta quaj kështu, në rrjetet sociale, duke ditur që ka patur goxha reagime për shkak të një deklarate që ju keni bërë, dhe tekstualisht ju keni shkruar ndër të tjera, keni thënë që muslimanët falen 5 herë në ditë, ndërsa ata të krishterët vetëm 1 herë në ditë. Dhe me sa duket, kjo deklaratë e shkurtuar, siç e lexova unë, se është pak më e gjatë, ka sjellë dhe ka krijuar goxha debat. Përse e keni bërë këtë deklaratë? Unë nuk e kuptoj pse duhet sjellë debat një herë. Ai ishte një mesazh për të krishterët. Sepse ne të krishterët i falemi Perëndis kur kemi nevojë, i falemi Perëndis një herë në javë. Pavarësisht se kisha ka shërbesa, pra ka disa shërbesa në ditë, por që nuk bëhen. Nuk bëhen sepse besimtarët nuk vinë. Disa janë për punëra, disa përtojnë, edhe madje edhe ditën e diel. Njerëzit nuk vinë se thonë, do bëjmë pazaret, kemi këtë punë, kemi atë punë. Me që është në ekran gjatë gjithë kohës, ta lexojmë për publikun, besoj është edhe në ekran, por ta lexojmë. Ju thoni, muslimanët e besojnë Muhamedin si profet, kush jam unë që ta them të kundërtën e kësaj? I them të gjithë të krishterve, para se të thoni, na mbytën xhamiat, nëse ju do kishit gjysmën e besimit që muslimanët kanë, dhe në klapa keni shkruajtur, falen 5 herë në ditë dhe duan dhe mbrojnë njëri tjetrin, nuk përgojojnë, ndërtojnë xhamin dhe të gjithë së bashku kujdesen për të. Mos shikoni kleçkën në syun e tjetrit, por shikoni traun në syun dhe zemrën tuaj. Kjo është gjithë deklarata. Jo, deklarat. Deklarat nuk është, por deklarat. Okej, le të themi një lloj këmbane, është një lloj këmbane. Po i nxitur nga çfarë? I nxitur nga dembelesa, nga si ta them, nga dembelizmi. Ose përtesa, nëse më të përtesa, po, përtesa është fjala më e mirë, nga përtesa që njerëzit kanë për të ardhur në kishë. I dëgjojnë këmbanat që bien, edhe thonë, ja, filloj mesha të shi, edhe tak, kthehen nga ana tjetër flen gjumë. Pak janë ato që vinë, nuk janë shumë. Ju i keni përdojnë vetëm për feste. Pse nuk vinë? I keni prejnë. Në thonjë za balafaquar, i keni se besoj bisedoni. Pa tjetër, pa tjetër. Shiko, njerëz vinë, nuk diskutohet, por që nuk vinë ashtu si që kisha i thot edhe i këshilon. Kisha thot duhet të vim në momentin që fillon mesha, në momentin që fillon liturgia. Ka disa që nuk vinë, ka disa që vinë me vones, pra kjo është pak shumë. Për të kuptuar, është një merit e fesë muslimane, që arrin të mbajnë besimtarët sa më shumë afër vetës, dhe në një farë formë një demerit e fesë që ju predikoni? Ne në Shqipëri kemi një fatkeqësi të madhe, që ofse mund të them, edhe e kam thënë gjithmonë, që kisha në Shqipëri, kisha ortodoxe, flasë është e përçarë në dy pjesë, në kishën greke dhe në kishën shqiptare. Zakonisht, shteti, ynë fatkeqësisht, një në mënyrë zyrtare kishën e Anastas Janullatusit, që për ne që jemi shqiptar, është i pa dëshiruar, ne nuk e njohim atë si kryepeshkopin tonë. Ne njohim Fanolin, Viseron Gjuvanin, Kristofor Kisin, këta korifejnë kaq të mdhenjë që luftuan me penë, luftuan me gjak për kishën ortodokse. Fanoli thotë, pa një kish ortodokse, kombëtare, independente, pra të pavarur, sovraniteti i MMD-u ton është në rrezik. Sepse ku ta di unë se çfarë bën Janullatusi atje te ajo katedralja shumë të bukur që e ka ndërtuar. Janullatusi punon për interesat grek. Edhe mua, nëse do mvishin kryepeshkop në Athinë, unë më afër do mbaja shqiptarët se sa Athinasit. Kjo është logjike. Nuk ka pse e bëjnë kaq të vështirë. Komuniteti grek në Shqipëri nuk është se është aq i theksuar sa që bëtë ju këtë krasim. Nuk është komuniteti grek i theksuar. Madje as grek nuk ka, as në Athinë nuk ka grek, po nise. Tjetër temë kjo. Po. Po që Janullatus është i huaj. Është njëri mençur, është njëri shumë i zgjuar, është punë për të dhe për grekun. Ne, ku vajti sakrifica Fanolit, ku vajti sakrifica i Viseron Gjuvanit, qërë po bëjmë ne me këta patriotës, që se s'po e kuptojmë, del presidenti,
Edhe jep dekorat, janullatusit, jep dekorat, e bën me në shtetësi shqiptare, ne na ka lënduar, shteti na ka lënduar shumë. Me dekoratën që i ka dhënë? Me dekoratën që i ka dhënë. Ortodokse autoqefale të Shqipërisë, që është degë. Dallimi që ta kuptoi dhe publiku, janë dy kisha ortodokse. Pra kemi kishën ortodokse autoqefale të Shqipërisë, e cila drejtohet nga Janullatus, dhe kishën ortodokse autoqefale kombëtare shqiptare, që drejtohet nga ne, Prifterita Kalas. Atë Nikola Marku, që është i sëmur, nuk kryen më aktivitet, edhe unë. Atë, mos ishte kjo deklaratë në rrjetet sociale pak edhe për të tërhequr vëmendjen ndaj kishës suaj? Nuk ka lidhje. Çfarë do të thotë? Të hiqë vëmendje. Dhe ky diskutim që ne po bëjmë, mund të jetë një lupë e cila kthehet nga ju. Unë nuk e kam bërë për atë, unë e kam bërë që njerëzit të marrin shembull nga muslimanët. Muslimanët i falin Zotit 5 herë në ditë, jo në javë, në ditë. Muslimanët agjërojnë, sot filloi kreshma, për ne ortodoksit kreshma e krishtlindjes. Dhe i thash njerëzve, dikujt sot, aty që e ka shpinë për balë kishës, kreshëm të mbarë. A, jo, atë tha, nuk e mbaj kreshme, nuk, pëse se mbaj kreshme të ti? Nuk e mbaj, tha se, a, e vështirë. Hajde thuaj një muslimani. Mirë, jo të gjithë muslimanët agjëro. Po flasë për shumicën. Po flasë për ata që e ndjenë vetën musliman. Pa tjetër, pa tjetër, po ka dhe disa kritere, besoj se kjo është diskutim shumë i gjërë dhe nuk do doja të hyre e në kompetenza që s'më takojnë. Kritere për qëfar? Kritere për të agjëruar. Për të agjëruar në kuptimin që ka njerëz të cilët janë të sëmurë, që mund të jenë me mjekime, njerëz të cilët gratë shtatzënë. Unë flasë për shumicën, jo për ata që bëjnë diferencën. Po pra e, pra. Jo për ata që bëjnë diferencën. Unë flasë për shumicën. Unë më tepër kam mik edhe vlla një imam xhamie, se sa kam një prift ortodoks. Dhe thonë ju pse? Po sepse ky prift ortodoks e ka shitur pra veten. Kurse ky... Tani, për ta kuptuar qartë, se Arjoni, me të drejtë ju ngacmoj pak në kuptimin e mirë të fjallës. Shumë mirë. Kjo thirje është vërtet sepse ju vlerësoni muslimanët për besimin që kam, pra edhe për ritualet që kryen, pavarësisht se çdo fe ka ritualet e veta. Ata falen 5 herë në ditë, ju keni ritualet. Unë lavdëroj devotshmërinë që ato kanë muslimanët. Janë shumë të devotshëm. Pra, besimtarët që nuk vinë, besimtarët që përtojnë, thoni ju, mos janë besimtarë që shkojnë te kisha tjetër ortodokse? Jo, nuk ka lidhje. Nuk ka lidhje. Okej. Dakor. Unë këtë thirrje, madje më ka ardhur më ka dalë nga zemra kjo për muslimanët, sepse e kam xhamin, e kam shtëpinë afër me xhamin dhe nuk e shikoj në njëherë xhamin bosh. Ju thoni, i them të gjithë të krishterëve para se të thoni na mbytën xhamin. Po, po. Ka ankesa të tilla? Do të them diçka. Unë kur kam qenë i vogël, nuk kam punuar, po shkoja te kë kisha që ka pas Janullatusi në Elbasan, në periferitë të Elbasanit. Dhe për Pashk, kur vinte mëftiu e Elbasanit, e di çfarë thoshin prifterit apo jo? Thoshin, erdi Isisi. Erdi Isisi, kështu thoshin prifterit për... Imamin. Për imamin e xhamisë, edhe për muslimanët, erdi po vjen Isisi. Çfarë është kjo? Dhe ne themi, mburemi, themi, kine, ne kemi tolerancë fetare, ne jemi, ne dum shumë, është hipokrizi. Kjo është hipokrizi. Pra në Shqipëri nuk ka një tolerancë fetare? Unë mendoj... Është sa përsye për faqe? Është sa përsye për faqe. Kështu mendoj unë. Jo, dakord, po është deklarat e fort. Sepse shikoj, kur një prift, jo një, po kur komuniteti, po e themi ortodoks që kanë këto janullatusat, thonë, po vjen Isisi për muslimanët, qëfar është kjo? Kjo është hipokrizi. Diçka që unë e kam parë, e kam përjetuar, e kam ndjerë vetë, nuk mund ta fsheh unë. Dhe habite me këta prifterit e Janullatusit që pse kur dalin në për media bëjnë zbukurojnë, flasin fjalë të bukra e kështu, kurse kur janë atje në kish... Flasin ndryshe, i thonë besimtarve, a me që punë keni me muslimanët, ata janë ekstremista. Po shtiren, pra kanë tjetër qëndrim në publik dhe tjetër qëndrim me besimtarët e të... Kjo është hipokrizi, pse duhet të tregojmi ne kaq hipokrit? Ne, ata, pse duhet të tregojmë kaq hipokrit? Mu nuk më duket me vënd kjo që një klerik, një prift, që presupozohet që është njeriu perëndis, ne të gjithë perëndis jemi, të gjithë Zotit jemi, po prifti shikohet me një sy pak më ndryshe, si më afër Zotit, etj, etj. Pse duhet të themi ne për të tjerët ashtu?
të them diçka nëse më lejoni. Perëndia kur më lindi mua, nuk më lindi as prift, as ortodoks, as të ditur, as i gjë. Perëndia kur më lindi shqiptar. E para unë jam shqiptar, pastaj jam prift. E para. Tjetra, fen, arsimin, kulturën, inteligjencën, e të gjitha këto me radhë, unë i mora gjatë ecjes jetës. Unë nuk kam lindur i ditur, unë nuk kam lindur prift. Unë u bëra i tillë, ama unë kam lindur shqiptar. Ndërkohë doja t'ju pyesja atë nëse keni pasur ndonjë reagim, unë do ta them jo fort pozitiv, por ndoshta edhe kërcënues mbas deklaratës që ju keni bërë. Ka pasur një reagim i cili ju ka shqetësuar? Jo, fare. Lërinjë që deklarata kështu me kërcënime kam pas për para disa kosh nga Miron Cako, që ka thënë mos fal publikisht për ne se do ta shikojmë shoku e këtë andej. Pra edhe një nuk e kuptova. Edhe një nuk e kuptova. Dhe... Po, Zoti Miro Cako ju ka kërcënuar. Po, që është zëdhën si janullatusit. Ne kemi patur disa herë të ftuar Miron Cako. Edhe unë e përshëndes. Dhe cila ishte deklarata që ju po thoni? Jo deklarata, ka qenë një mesazh privat që ka thënë guxo fal edhe një herë publikisht për ne. Edhe disa pika. Okej, okay, vetëm se ka një gjë që t'jemi sa më neve fair, pra, në kuptimin që t'jemi sa më të panshëm. I qëndroni kësaj deklarate dhe nëse Zoti Miron Cako do të përballet me ju. Jeni po, Miron Cako nuk ka guxim të përballet me ne, ja kam kërkuar unë këtë. Po, atëherë, shiko, na lind detyrimi, duke qenë se ju bëhet këtë deklaratë në emisionin tonë. Dhe ai nuk është i pranishëm. Patjetër, patjetër. Dhe besoj do ta shohë në një moment caktuar nëse s'na ndjek në këtë moment drejt për drejt. A jeni gatshëm të përballeni? Ne duhet t'i japim gjithë mundësisë, aq më tepër që kemi patur me 10 herë të ftuar. Patjetër. Që ju të përballeni me njëri tjetrin. Patjetër, unë nuk e kam jeni problem. Okay. Po, pra jeni i gatshëm, dakor, se duhet na mirë kuptoni dhe ne, a? Patjetër. Qartë. Unë për atë që them, unë mbaj përgjegjësi, nuk flas. Dakor, dakor, e kuptoj, por ne duhet të jemi në rregull, duhet të jemi në rregull me të gjitha palët, e thon kështu. E thon kështu. Patjetër. Është interesante mënyra juaj, goxha e drejtë për drejtë. Prifti i tillë duhet të jetë i drejtë për drejtë, nuk duhet të gënjej, nuk duhet të gënjej publikun, besimtarët. Nëse unë gënjej, sepse unë nëse unë gënjej ato që na shikojnë, edhe ato që janë besimtarë, po jo vetëm. Atëherë unë nuk kam guxim edhe kurajo të them ty shiko, mos gënje se është mëkat. Po nuk janë mërzitur se prandaj të pyeti me të drejtë Arioni, nuk janë mërzitur besimtarët ortodoks që nuk të kanë thënë që i ka ngelur po, i ka ngelur hatri. I ka ngelur hatri, më ka thënë atë, po pse lavdërove ata dhe na ulen ne? Edhe i kam thënë që një pyetje kam për ty. Sa herë ke ardhur në kish? E po jo se ndalo. Sa herë ke ardhur në kish? Po jo, këtë muaj jo, e po. A e meriton atë që kam? Atë, me sa kam unë informacion, ose me sa kemi pat mundësi dhe të shohim, është kisha ajo që shkon dhe i merë besimtarët për dore për t'i shoqëruar në brëndësi të kishës, po flasë në sensin figurativ të fjalisë, jo fizikisht me trup. Mos mendoni se nuk jeni duke bërë punën e duhur? Jo ju personalisht, po flasë i komunitet. Kjo, jo, unë flasë për vetën time, nuk e di që bëjmë për shtetit e tjerë dhe nuk marë për si për... mund të jetë edhe kjo, pa tjetër që edhe nëse se bëjmë punën mirë, flasë për vete, që unë nuk e bëj punën mirë, nuk është punë, është mision, pra unë e ka mision. Unë nuk paguajmë as nga shteti, as nga bashkia, nga as një. Unë bëjmë me të ardhurat që besimtarët lënë të kisha. Me këto mbahem unë, si individ. Si individ. Me ato jetoni, me ato të ardhurat. Po, me ato besimtarët nesër nuk lënë asgjë në kishë, si do e bëni? Pra ndaj jemi besimtarë, se besojmë. Pra, Zoti nuk nga braktis asnjëherë. Zoti nuk nga braktis asnjëherë. Dhe që të kthejmë të pyetja juaj, mund tjetë edhe paftësia ime, mund mos jetë, por që unë flasë për të rësin e mos pjesëmarjes së besimtarve ortodoks në kishë. Atë Nikola, me që jeni shumë i drejtë për drejtë, ne kemi diskutuar lloj-lloj temash në Shqipëria Live, nuk e di nëse na keni ndjekur ndonjëherë, disa prej cilave konsiderohen edhe pak tabu ose delikate. Besoj një nga temat që është shumë e rëndësishme për të diskutuar janë skandalet seksuale që kanë përfshirë veçanërisht Kishën Katolike. Dhe këtu është bërë edhe diskutim ka patur nga shumë edhe klerik madje, edhe qofshin edhe pra le të themi drejtues të fesë islame, por qoftë edhe të besimeve të tjera, të cilët mendojnë që në fakt është absurde që
një qënje njërzore të qëndroj i pamartuar ose të mosket mardënje seksuale. Dhe ajo qëfar pretendohet nga priftërinjt, natyrisht që sjellë këtë loj degenerimi. Pra, arin deri tek perversitetet edhe tek skandalet seksuale, abuzimet me të mitur, etj. Etj. Me që jeni ka që drejt për drejt, do doja mendimin tuaj. Ju jeni shumë i ri, keni marrë një vendim për t'ju përkushtuar Zotit, që ka është për t'u vlerësuar, por do doja mendimin tuaj nëse. E para unë mendoj që kam shumë respekt për komunitetin katolik. Sidomos për ish arkipeshkvin, Monsignor George Frendon, e kam pasur shumë mik, dhe kërë u largua, një ditë për para më ka marrë në telefon dhe më ka thënë, atë hajde më tako, e para, e dyta. Edhe në kishën ortodokse ka skandale, të pa publikuara, edhe të muslimanët mund të ketë, nuk e di, por katolikëve i ka dalë nami, themi në, është një shprehje, më mirë të dalë së ju, se sa të dalë nami. Janë bërë publike. Janë bërë publike, janë bërë shumë publike. Kisha ortodokse thot, një prift, pa një grua në kra, nuk është prifti mirë. Nuk është prifti mirë. Nuk është prifti mirë. Kurse kisha katolike thot që prifti nuk duhet të martohet, sepse duhet i përkushtohet gjithë ditën vetëm Zotit. Ne mund t'i përkushtohemi gjithë ditën Zotit, po ne jemi njerëz. Pra, edhe unë që jam prift, them, unë jam prift, gjatë gjithë jetës, 24 orë, por kam edhe jetë private. Personale. Personale. Ju jeni martuar? Mund të themi jo. Beqar akoma. Por do të martohene. Do më thone, keni në plane, kam fjallon. Se dim të shikojmë. Se dim të shikojmë që nëse Zoti rrugës. Nuk mund të themi po ose jo. Jam i hapur. Pra, aty ku ta lash që priftërit katolik e thonë që ne nuk bëjmë asgjë tjetër, vetëm lutje. Nuk e di se qa lutje është bëka në ato 24 orë, që nuk i delkoa për të mbajtur bashkëshorten edhe fëmit, por që për mua nuk më duke dhajsh logike që priftërit mos martohen, sepse funde fare të gjithë... Pra, bini dakord që një prift është gjithësësi një qënë njërzore, pra një njëri që ka nevoj për dashuri, të kryej mardhënje, të ketë një familje? Pa tjetër, familje është e para, familje është aja, familje është e shenjtë. Familja është e shenjtë, nuk mund të pretendoj unë që unë jam njëri i perëndis, unë prifti, vinë shumë njerëz edhe më pyesin, atë unë jam zënë me gruan e kështu, ose jam zënë me bashkëshortin, ose me fëmijët. Në qofë se unë s'jam i martuar, nuk kam fëmijë. Si do t'a kuptoj? Ti do thuash... Në gritë të kjo pyetje në fakta të ditë që më bëjtë. Ti do thuash, po ja, ka lexuar libra prifti. Tjetër gjë është leximi, tjetër gjë është jeta praktike. Përjetimi personal. Tjetër janë të ndryshme. Është tjetër gjë të lexosh dhe tjetër gjë ta përjetosh. Jo, logjikisht keni shumë të drejtë. Por ka edhe disa që thonë, unë përjetoj leximin. Mund tjetë edhe kjo. Ndërkohë, protestantët në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe pak me ajsa kam pas mundësi të shoh dhe të lexoj, kanë një jetë jo vetëm familjare, por e kanë edhe publike këtë jetë familjare. Gjithë të thotë, ata janë transmetues së fjallës së Zotit. Mendoni se ndoshta në Shqipëri do të kishte hapësirë edhe për një formulë të tillë? Pra, të ishte ashiqari fakti që një prift ka dhe një familje, ka një bashkëshort. Po, ashiqari, është s'ka më qeftas. S'ka një gjë më qeftas. Për mua, se më dolet e protestantët, për mua, si Nikola, mendoj që besimet fetare, kryesore, në Shqipëri janë islame, ortodokse, katolike, bektashiane. Kjo protestante në hyri këshu këtëne, se kemi pas asë njerë, të ashtë në demokraci e morëm, se kemi pas asë njerë këtë fenë ose kishën protestante, me gjithë respektin flasë, pa tjetër, me gjithë respektin. Po që... Janë modernizime, thoni jo. Janë modernizime, janë disa sajesa, janë disa... Gjinë disa gabime, se pa tjetër fetë kanë gabimet e tyre. Për shumë kisha ortodokse, ka shumë gjërat, po i themin e që këtë egzageruara, për shumë ja kjo veshja jonë... Si do ishit ju nëse nuk do të kishit këto konvencione, këto regula? Shumë sportistë. Në bas dite, për shumbull, unë i heq, edhe shkoj dhe bëj vrap. Vërtet? Bëj ecje. Edhe kur i flas njërzve rrugës, si e një mirë, asë njësë më fletë, se së më njëfë. Nuk e din që... Jo, nuk e din, për pas të shkoj, i shkoj në kamrapa e thimë, po pëse së fletë? E dhe thëtë, o, atë ti qeke, po që qikë shuti me këtë veshë, se jam mësuar gjithmonë që më shikojnë me veshën e kishës, edhe kështu. Prifti e bën veshën.
Prifti e bën veshën. Prifti është ai që un habite me disa priftëri që kërkojnë përçarje për të shqiptarëve. Kërkojnë, ja, ai është musliman, mos fol me këtë, mos fol me atë. Se ju thatë që jam i hapur natyrisht. Patjetër. Në kuptimin që biseda është bërë shumë e bukur. Po, jashtëzakonisht un nuk e di nëse juve po ju shijon saç po na shijon ne, sinqerisht, dhe vlerësoj nuk ua them thjesht për t'ju bërë qefin, vlerësoj shumë faktin që jeni kaq i hapur, kaq i drejtë për drejtë. Rall më ka ndodhur një klerik fetar të jetë kështu, me thënë drejtën. Faleminderit. Kështu që sugjerim kështu live fare që të jeni i ftuar edhe në tema të tjera, do ishte kënaqësia jonë. Jo, megjithatë që jam i hapur në një moment caktuar të gjej dashurinë. Jam kurioze për diçka nëse nuk hyn në privatësinë tuaj, pra nuk e shkel. Ka patur në një rast që keni njohur dikë dhe e ka pasur bezdi faktin që ju jeni një prift, një klerik? Kam pasur raste që kam njohur edhe e kam pasur të sikletshme. T'ja thoni? Që, jo t'ja them, po e kam pasur, si të shpala tjetër. Vajza pra, në po, fërë. Që, pra familja? Po, jo familja. Vetë vajza? Vetë vajza, ka pasur të sikletshme, që ka thanë është prift, është njëri që duhet kesh kujdes. Dhe u tërhoqë, qëfar ndodhe? Më te për u tërhoqa unë, sepse edhe personi që unë duhet kemë në krejat, duhet ketë pak atë mentalitet, po themi, që unë kam. Duhet të pranohë. Edhe para në qofë se së është patriote. Nuk ishte patriote. Pra, më shumë vrap nga liqenia të re, atë. Jo, unë jam nga Elbasani, kështu që nga liqeni s'kemi atë. Nga Shkumbini. Nëse mundem edhe pak qasten të qëndrojmë me atë Nikolën. Një nga, le themi, kritikat më të mëdhaj që marrin në mënyrë jo zyrtare, klerikët në Shqipëri është që nuk ngren zërin, çuditërisht komunitetet fetare, për problematika shumë të rëndësishme sociale që përjeton vendi. Sepse kanë frikë se mos përzihen ose anatemohen pra, nga politika. Por ju mendoni që klerikët fetar duhet flasin, për shumë, ne po përballemi me një val ikje të, pra një, të një numri shumë të madh njerëzi që ikin nga Shqipëria. Dhe kjo është problematik sociale, kjo nuk është partijake. Kjo s'ka të bëjë me PD-n, me PS-n, me LSI-n, çon si ka. A duhet që klerikët të flasin, të ngrenë zërin? Ju çfarë do të thoshit për shembull për këtë? Se është diçka që ju përballeni, në Elbasan kanë ikur besoj me dhjetra. Shumë. Çfarë do të thoshit? Unë do të them diçka. I ke parë komunitetet fetare, sidomos komunitetin ortodoks, kur e ngre zërin, duan pronat e kishës, shtetit na kthej pronat, kemi kaq hektar këtej, kaq hektar andej. Po çfarë mesazhi jep ti njerëzve? Un kur dëgjoj janullatusin ose ku diun imamin ose babamondin që thon duan pronat tona, pronat tona. Çfarë mesazhi marr? Un marr një shije të keqe. Them shi ky prist edhe dashka prona. Po ti a thu që ti rron më tepër nga ana shpirtërore. Çan këto prona që ti do? Pastaj justifikoj themi, ja, po i duan për të varfrit ne. Tan për mua janë justifikime të kamufluar pak me gënjeshtër, etjerë, më falni që po flasë këshu, po kjo është e vërteta dhe unë habitim pse nuk e bëjnë, pse nuk e transmitojnë të vërtetën si që është, po i bingë këshu nga Kina. Thoj të vërtetën që është, sepse ti mund të gënjesh, po nese do të dali gënjeshtë. Juve qëfar ju shqetson? Ju jini një prift, qëfar ju shqetson juve si problematik e thellë rëndësishme sociale në Shqipëri? Ikja. Kam dëgjuar, jo ikin nga qefi, jo ikin nga halli, ikin nga varfëria. Dhe unë skandalizohem kur thonë, Shqipëria është vënd koti, Shqipëria është kështu, e shajnë Shqipërinë. Por jo mërë se nuk është Shqipëria vënd koti, nuk është Shqipëria vënd i prapambetur, është politika që ne zgjedhim, është politika se toka nuk të ka bërë gjë ty, toka të ka mbajtur ty. Si e shanti më mëdheun tënd, po ti mund të vesh, edhe në Kinë mund të vesh, mund të jesh miliarder atje, ama në fund fare ti do thosh, tham kam armalli për më mëdheun. Fanoli çante kur ishte atje në Amerikë, e dini apo jo, çante për më mëdheun, donte të ktheheshe, po për shkak të regjimit komunist. Pra ju thonë që shqiptarët ikin nga varfëria. Nga patjetër nga varfëria, se për nuk ikin nga lumturia, se nga lumturia shkojnë për turizëm. Po jo nga ata që po largohen ama atë që në kërkan ortodoks, sepse për aqë kohë sa xhamit janë plot? Jo, nuk ka lidhje kjo ato që po ikin janë ortodoks. Ikin edhe musliman, ikin njerëzit mëre. Nuk ka lidhje cila fe ikën, ikin njerëzit të rritë. Për shumë dhe ti s'ke ikë, se je ke një punë e kështu paj që ka bërë unë ka motrën time që ka mbaruar shkollën e lartë, ikun në Gjermani, gjeti punë për një javë. Ndërsa këtu nuk gjente? Tu nuk gjente, kështë një vitë. Si justifikohet kjo? Që të bënd të ajo? Të ikte.
Dhe ne shpresojmë që gjithë ata që janë duke na ndjekur në këtë moment, që nuk kanë ikur padyshim, janë duke na ndjekur nga Shqipëria, pjesa më e madhe, po përshëndesim ata që na ndjekin nga jashtë, pse jo t'i afrojmë pak më shumë, siç ishte edhe thirrja e atit kishës apo jo. Patjetër t'i afrojnë, t'i afrojnë se pastaj dikush ata që janë besimtarë, t'i afrojnë dashurisë, t'i afrojnë paqes, t'i afrojnë të së vërtetës, t'i afrojnë mëmëdheut njëherë, ta duan mëmëdheun me shpirt, t'i lënë fjalët e liga më njëan. Kënë paqe njërë me vetën e tyre, njëri u po nuk pati paqe me vetën e vetë, nuk ka paqe me asë njëri, dhe qërë do bëjt, do shajmë më dheon. Ne kemi tre herë time zap, tre herë ka përfunduar koha dhe regjia na ka dhënë gjithmonë më shumë. Ju kërkojnë ndjerës. Jo, përkundra, si ishte kënaqësi atë Nikola. Besoj që mbase do duhet të flisni pak më shumë publikisht. Mund të përdorni edhe rrjetet sociale. E përdorni TikTokun? TikTokun jo, s'pakan... Instagramin, Facebookun? Facebookun po, se naturisht... Facebookun po. Jo, por të folur më shumë të rinjve, jam e sigur që mesajët tuaj mund të pëlqenë shumë edhe... Një atë në TikTok do t'ishte një gjë veçanë, në faktë. Shumë falim derit që ishim... Atë trendi. Atë trendi. Shumë falim derit edhe juve, edhe zot ju bekoft ju, edhe gjithë shqiptarët. Falim derit. Shkojmë publicitet apo jo? Publicitet, këtemi pas pakë.